Rikthehemi me informacionet në dita jonë. Lajmet e fundit në mediat amerikane raportojnë se një raketë izraelite ka goditur Iranin. Mediat shtetërore iraniane citojnë raporte të pakonfirmuara për shpërthime në provincën qendrore të Isfahanit. Shpëturimet janë pezulluar mbi disa qytete, thonë mediat shtetërore, por Irani ka qenë në gatishmëri të lartë pasi Izraeli tha se do të përgjigjë raketave dhe dronëve iranian. Një ditë më parë, edhe Irani ka kërcënuar Izraelin me një hakmarrje të fortë, nëse ky i fundit tenton të sulmojë. Ministri i Jashtëm iranian paralajmëroi Tel Avivin nga selia e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pas sulmit të Izraelit raportuar nga mediat amerikane mbi Isfahan Tiranit, aeroporti ndërkombëtar i Teheranit mësohet se është mbyllur. Disa fluturime të Emirates dhe Fly Dubai që fluturonin mbi Iran bën kthesa të papritura nga hapësira ajrore sipas linjave të fluturimit treguar në websajtin gjurmues Flight Radar 24.